I am Ardita Statovci, Steinway Young Artist. Was born in Pristina, Kosovo, where I studied on Ardita Statovci, pianistja kosovare me fam botrore, që në vitin 2007 përfundoi studimet e magjistraturës në Universitetin e Salzburgut dhe dy vite më pas në Amerikë me pianistin legendar Christoph Lieck. Pas debutimit të saj shumë të suksesshëm në mars të vitit 2010 në Dortmund të Gjermanisë, si soliste pasuan kritika të shkëlqyera nga shtypi gjerman. Tash e shumë kohë pjesëmarrjet e saj në për koncerte të shumta nuk kanë të ndalur. Edhe viti 2016 duket se ka nisur mbarë për pianisten. Ardita pritet që në muajin janar të nisë turneun e koncerteve. Pas 4 koncerteve që do t'i mbaj para audiencës austriake, pianistja kosovare në fund të janarit do të mbaj edhe në La Chaux de Fonds të Zvicrës. Pjesë e programit të Statovcit në këto koncerte janë vepra të kompozitorëve të njohur botror të muzikës klasike. Në turneun që e nis në Vjenë të Austrisë, pianistën kosovare do ta shoqëroj pianistja zvicrane Hering Schmidt.